që është Krishti, shkruar nga Meleti, mitropolit i Nikopolit, botimi kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë. Besimi dhe liria, nga liria u thirë. Studiuam disa pika për personin hynor të shpëtimtarit ton Jezu Krisht dhe pam kudo dritë, jo vetëm kaq sa kërkojmë zakonisht, por shumë më tepër. Sa nuk besojnë te Krishti, logikisht nuk kanë të drejtë, nuk besojnë, jo se nuk mundin, por nga që nuk duan. Dëshira e tyre ndërhyn dhe i bën të nën vleftësojnë kritere që në rastet të tjera i quajnë tepër të vërteta. Pse? Thjesht se kështu duan. Por edhe Perëndia kështu do. Të jemi të lirë, të besojmë nëse ne duam, dhe të mos besojmë kur ne nuk duam. Kur Perëndia deshi të shpëtonte botën, na hapi rrugën e shpëtimit dhe na ftoi të kërkojmë për ta gjetur dhe për ta ndjekur. Por shumë njerëz nuk duan të merren me këtë bamirësi shpëtimtare të mirësisë së Perëndisë. Mos vallë për këtë Perëndia duhet të ndëronte plan. Krishti nuk deshi të vinte në ardhjen e parë të tij. Atëherë, ardhja e tij do të ishte e stërqartë. 2 plus 2 baras 4. Do ta shihni të gjithë, madje edhe armiqt e tij më fanatik, dhe ata që e kryqëzuan. Në ardhjen e parë të tij, Krishti nuk deshi të vinte me lavdi, sepse atëherë të gjithë do të detyroheshin të besonin, por kjo nuk ishte e drejtë. Vlera më e madhe e jetës sonë është liria. Madje edhe kur etniko-politikisht jemi sklever, kështu e deshi Perëndia. Kështu na krijoi. Të lirë me gjykim etik. Atë që bëjmë, ta bëjmë vetë. Dhe na tha, jeta e pastër dhe e vërtet është e lidhur me përdorimin e drejtë të lirisë sonë. Thot Perëndia, vura para teje jetën dhe vdekjen, bekimin dhe mallkimin. Zgjidh ti jetën, të jetosh si dhe sperma jote, zgjidhja e drejtë është, të dashurosh Zotin, Perëndin tënd, të dëgjosh zërin e ti, të jesh i lidhur me të. Kjo është jeta jote. Perëndia do njerëz të lirë, kaq të lirë sa të mundim, madje edhe ta mohojmë, sepse aty ku nuk ka liri, nuk ka traditë, nuk ka jetë të ndershme. Nuk ekziston përgjegjësia. Dhe aty ku nuk ekziston përgjegjësia, nuk ekziston e mira dhe e keqja. Nuk ekziston e drejta e shpërblimit. Nuk ekziston e drejta e dënimit. Krishti erdhi në botë si çlirimtar. Na fton nga errësira e gënjeshtrës në dritën e tij të famshme. Por në dritën e shfaqjes së Perëndisë mbetën disa pika të paqarta. Shenjat e paqarta dhe me hije përbëjnë shprehje të mençurisë së Perëndisë që na do të lirë, aq të lirë sa të mundim ta mohojmë dhe ta blasfemojmë. Zgjidh ti jetën tënde. Nëse e vërteta ishte e qartë, kjo do t'i shërbente mendimit ton në përpjekjen për të kuptuar dhe për të pranuar. Por do të kufizonte lirinë ton dhe do të bënte që vepratona të mos kishin vlerë ndershmërie. Atëherë do të ishim të pastër si zambakët dhe do të mbante jeta jon e trëndafili, por nuk do të kishin veprimet tona asnjë vlerë nderi. Që të kenë vlerë mendore, vepratona dhe më gjerë, ndjenjat tona dhe mendimet tona. Perëndia la shenja të paqarta dhe me hije, që të mund njeriu të zgjedh lirisht çfarë do, të mirën ose të keqen, besimin ose mohimin. Prandaj Zoti nuk u shfaq pas ngjalljes së tij te të gjithë.
nuk do prepotencë nga ana e tij dhe disiplinë ushtarake nga ne. Do të jemi të lirë të kërkojmë. Do dashurinë tonë. Do të na tërheq me dëshirën tonë. Jeta jon, thot Pascali, ngjan nga ana ideore me rruzullin tokësor. Njërën hemisfer e ndriçon dielli. Janë ato që i kuptojmë dhe i pranojmë si logjike. Tjetra, ka dritën e errët të natës që ndihmon njeriu të shoh vetëm ato që ka parë qartë në dritën e diellit. Që janë dogmat e pakapshme me fuqinë e mendimit tonë, që i kuptojmë me dritën e njohurisë hyjnore. Hemisfera e ndriçon mendimin ton dhe jep të drejtën të provojë të zërë edhe hemisferën tjetër, që mbetet e zhytur në detin e panjohësisë. Hemisfera e errët ul logjikën ton dhe e bën të kuptojë, po të dojë, se dashuria e Krishtit është pa krahasim më me vlerë se mendimi. Me që mendimi vdes lirinë e prëndshme, që është e mira, më me vlerë në botë, ndërsa dashuria jep jetë. Nëse të gjitha të besimi do të ishin të ndriçuara, nuk do të mbete i vend për një pranim të lirshëm të ti. Atëherë do të ishim të detyruar të pranonim, nuk do të mundim të bënim ndryshe. Nëse të gjitha do të ishin të errta, nuk do të na tërhiqte asgjë të besimi. Krishti erdhi në paraqitjen e parë të tij i thjeshtë. Donte të bëhej i ndjeshëm tek ata që do ta kërkonin me çiltërsi, tek ata që dashuruan sipërfaqen e tij, por jo edhe tek ata që do ta urrenin ose do të donin ta shmangnin. Prandaj me qëllim e la të paqartë këtë temë. Përfundimi është se ata që e kërkojnë e gjejnë se drita rreth fytyrës së tij është më së e tepërt, përkundrazi, ata që duan t'i shmangen, gjejnë se drita rreth fytyrës së tij është e pamjaftueshme. Besimi ka lidhje me Perëndin, ndërtuesin që duhet t'i afrohemi lirshëm nga dëshira jon. Prandaj me dëshirën e Perëndis, drita e besimit është çdoherë aq sa të lejoj gjithmonë mjaft vend në lirinë e njerëzit. Përkundrazi, shkenca ka lidhje me çdo gjë që na rrethon, që na duhet ta pushtojmë dhe t'ja nënshtrojmë dëshirës sonë. Prandaj kërkohet që shkenca të ketë kaq dritë të pasur sa të mos mbetet fare vend për mundësinë e zgjedhjes ndërmjet pranimit dhe mospranimit të rrjedhimeve të saj. Aty ku kjo mundësi vazhdon të jetë, nuk ka njohuri shkencore, por teori fush kërkimesh. Urtësia e tij është e pafund. Gjithçka që bën ai është e pazbulueshme. Kush mund të shpjegoj vendimet e tij? Kush mund të kuptoj udhët e tij? Shënjuan teologu shkruan. Po të doj njeri të shkruaj për Krishtin, të gjitha sa është e mundur të kontrollohen për personin dhe veprën e tij, e gjithë bota nuk do t'i nxjerrë librat që do të duhet të shkruen. U kufizova të shkruaj pak, ato që mjaftojnë t'ju ndihmojnë të besoni se Isui është biri Perëndis dhe duke besuar në të, të fitoni jetë të përjetshme në emrin e ti. Dëgjuat, ç'është Krishti, shkruar nga Meleti, Mitropolit i Nikopolit. Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.